Miloševići kërkon që ai ta zgjidh problemin me shqiptarët. Dhe në pyetjen e general Clarku, si do e zgjidhish problemin? Si gjithmonë si I kemi vra, do I vrasim përsëri. Kjo është politikë fashiste, naciste, e ta quajmë si të duam, kur përpara një generalit të NATO-s Miloševići thot, dimje si I rregullojmë shqiptarët, do I vrasim që të gjithë. Këta djem, këta njerëz, ta luftëtar, ta bashk luftar tanë, nuk janë përgjegjës për vepra që nuk I kanë bërë. Janë angazhuar luftu për lirin e popullit vetë dhe për t'ju kundërvu politikave shfarose të Miloševićit. Shënjestër.net